Nuk e kanë me metanin, duan të godasin tumanin, nga Lorenz Vangeli. Edhe njëherë si për herë, prestigjatori i politikës nxori befasisht nga kapelja e tij dhe xhepi i shamis xhaketës, kauzën e re të luftës, të gjitha baterit kundër Artur Metanit, inspektori lart i drejtësisë. E megjithatë, kjo është vetëm çfarë shohin naivët. Derisha është mjeshtër i bilardos politike, godet çokun me stek që të fusë në grob bilën e tuhur. Kjo është ajo që po ndodh këto ditë, kur Berisha po kryzon Artur Metanin, por mendjen e ka tek Altin Dumani. Sipas doktorit, çoku i ILD-s ka mundësuar startin e inceneratorëve që gati një dekadë më parë. Ai pretendon se Metani, i zyrtari i lartë në kryeministri atëherë, ka qenë aktor në procesin e shpalljes së emergjencës mjedisore vite më parë, çka dhe solli incizjen e idesë së inceneratorëve. Pas Berishës, gjithë ata që besojnë dhe e ndjekin pas në politikë dhe media, nuk kanë më dyshim që Metani është Arkimedi, i cili lëvizi me lev gjithë malin e mbeturinave në trekëndshin Elbasan, Fier, Tiranë, që më pas u shndërruan para. Përmendja e emrit Artur Metanit, inspektori lart i drejtësisë, ishte befasi. Për të nuk ishte kujtuar njeria as në 3-4 vitet e gjata të zbërthimit të kësaj historie nga opozita dhe drejtësia. Emri i tij që nuk doli as në komisionin hetimor dhe as në listën e gjatë personazheve të përfshirë në pandeminë e inceneratorëve. Tani po shqiptohet nga Berisha si pacienti zero prej të cilit nisi gjithçka. Metani akuzohet si një nga levat e përdorura për të vënë në lëvizje të gjithë mekanizmin. Por në Tiranë pothuaj kurrë nuk është ajo që duket në vështrim të parë. Pas këtij fronti të ri lufte, fshihet një tjetër armik i frikshëm i doktorit. Berisha i pavdekshëm është një nga disa qindra personazhe të rëndësishëm në Tiranë. Por më i rëndësishmi ndër ta që ka humbur gjumin, një lloj si ata që nuk flen dot në palas apo për te Shqipërisë. I palumtur me marshimin trithrues që SPAK ka ndërmarr në territorin e pandëshkueshmërisë tek Majta, instinkti i tij thotë se bota e pandëshkueshmërisë kërkon vetvetiu ekuilibër, se goditjet e frikshme në të Majt do të kthehen herët avon edhe djathtas. Dhe këtu nuk bëhet fjalë për disa ish-ministra të tij apo dhe deputetë, ndonjëri nga ata që tani me biletë një kalimshe për në burg. Berisha ndjen se frymarrja e rëndë e SPAK-ut po ndihet deri në oborrin e tij, deri tek vila e familjes së tij Lalës, e cila mund të ketë fatin e vilave fatkeqe që atribuojnë Arben Ahmetajt. E ndoshta edhe më keq. Ndaj Berisha godet Metanin duke kërkuar kokën e Dumanit. Cili është mekanizmi? Inspektori Metani është një lloj kryegjykatësi i gjykatësve në tryezën e të cilëve do të përfundojë gjahu i Dumanit. Në skenarin më të mirë, dikush tjetër në vend të tij mund të jap garanci se mund të ndikojë mbi gjykatësit e dosjeve të nxehta. Tek Metani, që pretendonte se institucioni i tij nuk do të jetë çekiç në kokën e gjykatësve, por do të ndëshkojë vetëm ata që do ta meritojnë, Berisha nuk ka besim. 3 vitet e tij në gjysmëhije në detyrë e kanë provuar një gjë të tillë. Për më shumë edhe e kësaj jave që është gjendur në syrin e ciklonit, ai nuk ka tentuar thjesht të vetmbrohet, por po tenton të shndërrohet në mbrojtje për gjykatësit dhe prokurorët dhe pavarësinë e tyre nga sulme politike e mediatike, që për më shumë duket sikur vijnë vetëm nga doktori e të tij, por që kanë për duartrokitës në heshtje edhe shumë të majtë që në mënyrë paradoksale do ta donin kokën e tij në sinin klasike të doktorit. Në heshtje dhe jo për paradoks, madje ata janë aleat të pashpallur të Berishës në këtë betejë vere, sepse edhe ata janë më shumë se të palumtur jo me Metanin që e kanë votuar vet, por me Dumanin që është ndërruar në një qendër të frikshme pushtetin në Tiranë. Edhe shumë nga socialistët dhe kryesisht për ta, Zoti nuk e bëri ëndër maktin që ju ka shkaktuar SPAK-u. Edhe ata, një lloj si Berisha dhe shumica dërmuese e shoqërisë shqiptare, kanë marrë provat e mjaftueshme që SPAK-u nuk është skapi i partisë. Për më shumë, një pragmatist i lindur si Edi Rama i zgënjur nga një shumicë e tyre, jo vetëm që nuk do të lëvizte gishtin për t'i mbrojtur nga Dumani, por siç dhe ka premtuar, do t'u afronte një fat edhe më të keq se sa ai që i pret, po të ishte vetë prokuror. Ndaj duket se këtë gusht përvelues, të gjithë e kanë me krye gjykatësin Metani, një efekt ansor i kurës që ka shpikur doktori nga halli që nuk ka çfarë bën Dumanit.